Deputeti PDK-s Fatmir Lima, i njohur gjatë luftës si komandant Çeliku dhe tre shpjestar të UÇK-s, ka dalë të martën para trupit gjykues në Gjykatën Supreme të Kosovës. Prokuroria e Uleksit ka paraqitur një ankesë kundër akt gjykimi të rastit Kleçka nga Gjykata e Qarkut, përmes të cilit Limaj dhe 9 shpjestar të UÇK-s ishin shpallur të pafajshëm nga akuzat për krime lufte. Prokurori ka kërkuar që çështja Kleçka të kthehet për rigjykim dhe të merren parasysh dëshmitë Hakim Zogajt, i njohur si dëshmitari X, të cilat u hodhën poshtë nga shkalla e parë. Në Supreme janë paraqitur vetëm Fatmir Limaj, Nasir Shala dhe Nexhmie Nasir Krasniqi, pasi për 6 të tjerët prokuroria e Uleksit nuk ka paraqitur ankesë. Mbrojtja e Limajt dhe ish pjestarve të tjerë të UÇK-s pret që edhe Gjykata Supreme të rikonfirmojë vendimin e shkallës së parë dhe të mbyllë këtë rast. Gjatë pjesës së parë të seancës, prokuroria e Uleksit ka kërkuar nga Supremja që nëse vendoset që rasti të kthehet prapa dhe ditari dëshmitari X të pranohet si dëshmi, të caktohet masa e paraburgimit për Fatmir Limaj, Nasir Krasniqin, Nexhmi Krasniqin dhe Nasir Shalën. Mbrojtja e ka konsideruar absurde një kërkesë të tillë, duke thënë se nuk ka asnjë bazë ligjore që të ndodhë kjo.